Dakor, ta shohim, ta shohim se çfarë do të arrijë nesër edhe çfarë do të ndodhë me. Sa unë jam shumë kurioze të shoh momentin, meqense e lexova që normalisht në një vizitë shtetërore ftohet presidenti dhe jo kryeministri, jam shumë kurioze edhe për mënyrën e pritjes. Megjithatë, meqense ne e krahasuam pak mënyrën se si u prit Vučić dhe si do të pritet Rama, por edhe çfarë kërkon Rama, kërkoi teksa Vučić shkoi me ide të qartë që do të kërkoj avion luftarak, sistema antiraketore dhe helikopter. Mund t'ju pyes zoti Burimi për këtë marrëdhënie? Vučić nuk kërkon. Vučić josh. Porositi. Nuk kërkon. Pa nuk kërkon, zdo që kërkon, rështë ku thush, pala që ja kërkon, ka mu se thot jo. Mendoni ju se biznesi francez, biznesi... A mund të kërkon edhe në armë të Franca atëherë? Pa s'ke para, kjo është problemi. Ato nuk e dim, budget në dispozicion për të armatosur... Ti nuk, sot në Shqipëri nuk e sot një avi, ti ke një aeroport, ti ke pucët, për nuk e ato që vesh pucët. Ke i bërë, i negrove një aeroport në Kuqovë, por nuk e sot një avion të vetëm ushtarak, nuk ka Shqipëria. Një, Serbia po të dhe 3 miliard për 12 Rafale. Kuptoni dalimin e Serbia, plus kësaj të ka bërë sisteme antiraketore kineze, dhe tani prapë dhe nga Franca. Dhe tani Serbia kupton fare mirë, të gjërë më të bërë dhe Amerikanëve. Pe kupton që Franca ka rolin kryesor në vazhdimin, apo në ndërprerjen e negociatave për antarësim të Serbisë. Pra një farë mënyre, a i e blenë Francën. A i mendonë se e blenë, sepse Marconi nga në ti nuk është ta që aq naiv, sepse i dhali të ca kushte. Do më dëzosh të tatë që bë në banjës, do që rruga Serbisë është Europa i dhe Rusia. Pa. Po do të them që kanë, kurse Rama sot nuk përfajson asgjë, përveç që është i urtë, është peqe leqe, po sot nuk ka fuqi, nuk ka asnjë as fuqi tregtare, as fuqi ushtare, nuk ka asgjë. I vetmi vlerë shtuaj e Francës, e pral, e Ramës për Perëndimorën, do të ishte nëse do të kishte një impakt tek Kurti. Pas tek Kurti s'ka impakt.